Teksa kanë kaluar 3 ditë pas operacionit në Malsi të Madhe ku zbuluan 26.600 fidan kanabisi. Policia ka arrestuar një nga autorët e dyshuar. Bëhet fjalë për 55 vjeçarin Ajet Delishaj. Uniformat blu njoftojnë se 55 vjeçari dyshohet se është autori i kultivimit të 26.600 fidanëve me kanabis që u gjetën nga shërbimet e komisariatit të policisë Malsi e Madhe gjatë kontrollit të territorit në fshatrat Gryemir dhe Qesme. 55 vjeçari ishte shpallur në kërkim gjatë fazës së dytë të operacionit policor antikanabis, të kuduar alpe të pastra, në zbatim të planit operacional për kontrolin e teritorit. Në bashkëpunim me prokurorin, policia avion hetimet për identifikimin dhe kapjen e shtetësve të tjerë të implikuar në këtë veprimtari kriminale. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet më të mëdhenjshme.